Ora 9.30 ishte parashikuar si orari për të njësër mbledhe e këshidët bashkis të shkodrus, por dhe kse i radhe këshiltarët kanë haruar këtë detaj. Për më shumë se 20 minuta, mbledhe e këshidët bashkis të shkodrus është vënuar, duke shtyrë në këto mënyrë, i vetëm për ertë parë, mbledhe e par, parlamentarëve të vegjël të shkodrus. Njëri pas tjetrit, më pas këshiltarët janë drejtuar salës mbledhjeve, këj janë miratuar edhe pa shumë debate, pikat e parashikuar atë rendit ditës, në cilat ishin përfshirë projekt vendimi për dhenën e ndimes ekonomike të paftëcis dhe invalidve të punës për muajnë mars 2014, projekt vendimi për një ndryshim paketën fiskale të vitit 2014, projekt vendimi për një korrigjim në VKB nëmër 5 të datës 31 janar 2014, qërbimit pastrimit të zonës A, dhe projekt vendimi për miratimin e strukturës organike të qëkërës për vitin 2014, nërko që gjatë se mbredje, është miratuar edhe projekti për dhe e nëndimes financiare për familje që janë digur shtëpit gjatë kësaj preu dhe në Shkoder.